Den që bicikletën e kënda me kushërip, dhomen e kënda me familjar. Topën e fotbolit me lagje. Edhe prona vetme që e kemi pas, veç e jona ka qenë kur jemi martu edhe kemi familje e kemi pas grun. Edhe mandej këndjenja e krimit limiteve kam përshtypin që aty qalon, se ti fillon me e pas i... Kur u njoftuat ju, si erdhi kjo ndërtimi i limiteve, së është mirë me spjegu për gjeneratat? Me në pjesën e një, e së në tjetërën. Ok. Fillimisht ka qenë vitet 90-ta, nëse s'ka bëj. O, mas 90-ta, pak. Edhe atëherë ka qenë kryetar. Ok. Po i forum i Trinis. Ok. Kanë qenë aktivitetet tona. Ok. Që unë me kongën, besa me recitime, me pjesën artistike jo marë, aty ka qenë takimi jo një parë. Edhe më ndaj fillojnë këtë aktivitetet e forumit rinor të LDK-s me u... Po atër ka qenë aktivitetet krejt dhe në bazat partijake, s'kemi pas, po menoj, aktivitetet ndryshme. Kanë qenë, po, mi kam me motrën e vetë, Makbunën, kanë qenë popularitet, të e mri piken, zepse kanë fillu me koncertën, atë ko RTP-ja ka qenë, pa do në emisionin e viti 3, që gjë emisionin e viti 3 ju konën ekranin me të popularizu për një vjetë. Okej. Edhe në botë sot jena e shohët e tijë, po në atë kohë ka qenë, ta ka dhonë popularitetin për një vjetë nëse ke ignu në otën e viti 3, se kërit shqiptarët kanë po. Edhe më ndej, unë e kam taku në aktivitet për ditë flamurit, në Gjilan, ku Mika ka kënu, ka recitu, ka fillu e raportin mitësor, shëshënor, fillimisht. Atër s'ka pos Instagram, s'ka pos Facebook, s'ka pos... Po kur s'na ka ndështu takimet? Telefoni, telefoni. Asni hajt. Pse? Po më në qyshu më është dvesh me telefon, me telefonat e po. Me telefon, jemi taku venin ku kemi nejt bashkë, për shambo, kafiqe, ose... Ka pos pak, po që ato i kemi ditë. Tash, a nuk e thret në telefon, se mu sarë më kara me ndajt me Zotin Gazili, dhe në kara shumë, nuk e shot varën nga i telefonit. Po më ndajt se na e vrejmë, si gazetar me këdo që rrim, e vrejmë, edhe vetën e dima, jemi të varën nga i telefonit. Kë, lem telefonin dikun që atje është në gjendin një 2 saat me ndajt, kështu të po mua bet. A së për të pjenë të nërmen me thire, që a për ndonë? Në vërtet është, nukum asë njerë nuk e nga pasat problem. Së më ka thirë, nukum ka shqetsu. Mi afton me ditë ku është, adres me pas, kjo është për mu. Oke, mirë kjo. Jo me pengu, ose edhe kjo nukum pengon. Momentin kër e thras, kjo e di që e merë me njerë telefonin, se kam diçka shumë transishme, ose diçka e madhe. Atë relacion e kemi ma shumë... Edhe jo për çka dobë, ma shumë presë kjo më më thirë mu. Jo në këto. Oke. Tash për shembull profesionin që ka posë, nërsa në një mledhje... Në një mledhje... Derin 3 ditë nëse vënona, më së më thirë, mas 3 ditë ve di që dishka ka ndohë. Si pozicion negocius kjo me 3 ditë ko ka një... Po dijet për shumë 3 ditë. Me vujt një nëzër, në fund një 3 sahatë është. Shumë 3 ditë. Varsish për apsis negocimit. Negocimit më kje punë. Për fara s'ki posë SMS-a telefona, u kondosh me telefona. Se kam parim, kam qef me lonë gjithkush. Kjo e para nga që nga njëftu, i kena edhe shokët e përbashkët, që jënë bo që e thojnë, edhe ata kanë qenë shtetës tonë, edhe nonat nga kanë shty shumë, mandej me ejës bashkë, të dy onë, nëmonë ke shvillu, shvillu me me që me shokët përbashkët, nejat përbashkët, edhe nonat kërë nga kanë taku, nga kanë njëftu, nga kanë motivu, edhe mandej nga i kena trishtot që, me 7 janarë, 7 maj edhe 7 tëtorë, më në një vitit, i e kom propozu me 7 janarë, i na feju me 7 maj, i na martu me 7 tëtorë. Wow, shumë e bukur ke me 7, që? Qa po të synon me u bon 2027-ën? Një 7 që me iber, dhe është si fatë. Se dhe tjetë e një 7. I na këna vendosë me jetu bashkë, ma ndej, s'kem pas nevoj me hargju koma shumë. Në atë kohë ka qëmë depresioni madhë.